Në këto momente, të dhja skuadrat zbresin në fut. Starton sfida miq të nderuar. Cake e ndalë mirë, kombinon me Dorjevin, Dorjev me njëherë për Elezin, Elezi hërkon në zonë, topi vjen deri të Shale nga plani dit, me Salo, Godet dhe Shënon, topi përfundon në rjetë, me Salo, me një super goditje, dhe Shkëndija kalon në përsi me rezultatin 1-0, minute e vjetë, Shkëndija 1, Skopje 0, super gol nga me Salo, një gol që shumë rallë shifet në stadiumet e Macedonisë së Veriut. Dorjev Manevski, topi vjen deri te Hasani në qendër, Hasani përsëri deri te Manevski që ka mundësi harkimi, harkon deri te Dorjev në zonë, Dorjev godet mirë po blokohet, urbaqe e ti përsëri me Salao ka qenë, ka arritur me kokë të intervenoj më mirë, me Salao edhe njëherë godet me Salao në drejtim të portës, mirë po topi shkon jashtë. Si duket, ja, Lupçë Dorjev nuk do të ketë mundësi që të vazhdoj lojë, Reziri që më njëherë niset për para një vertikalizim për Elezin, Zepata këtu ka pasur shqetësimin e Elezit. Gjorgjevski e kthen topin në loj. Garivon një ansore, një krosim tani në drejtim të portës Zahovit i cili ka intervenuar në këtë qast e për mrekulli. Najdovski e mban topin për një periudhë më të gjatë në kombët e tij. Godet në drejtim të portës sonë, mirë po topi shkon jashtë. Dhe në këto momente miq të nderuar vjen fshëllimi e fundit e pjesës së parë. Kujtojmë që rezultati është 1-0 për Shkëndijën. Ishte Shkëndija ajo që vazhdimisht e diktonte lojën. Jemi në përsëritje nga minuta 11 me një super gol të Mesalas. Miq të nderuar, pas pauzës së dakoshme do të rikthehemi bashkë për të ndjekur edhe pjesën e tij. Ignatov dhe Janakijevski gjenden pranë topit. Janakijevski goditi drejtën drejtim të portës sonë, mirë për topi shkoj jashtë. Shala nga krahu i gjatë, Nafiu krosson për Manevskin, Manevski e ullë topin me kokë, dhe në momentin e fundit pastroj në vendasin nga zona e tyre. Vjen harkimi brenda zonës, cake me kokë dhe topi ka përfundon në rjetë, mirë po flamur ngritur pozicion jashtë loje. Manevski kalon ti lojtare, këthen dheri të Elezi, Elezi përsëri në kranë e majtën për Manevskin, Manevski harkon në zonë, a do të viki top dheri të Shala, me Salo, me të majtën e ti, mirë po topi shkon bi kuadra. Kundështarit Nafiu tani, Nafiu kombinon me Shalën, Shala këthen topi në qendër për Elezin, Elezi gjuan mirë po mbron portieri Efremov. Vjen goditja e Ignatov, mirë po përfundon jashtë fushën. Shala me kokë, tani përsëri topi të Shala, këmbë shpejti Shala niset për para, futet në zonë, fluturim të Shala, godet dhe Shënon, Shënon Adenis Shala, për mrekulli, këmbë shpejti Shala, e mori topi në avancoj për para, u fut në zonë, fluturim dhe me qetësi në stilin e golashënuesit dërgoj topin në rjetën e vendasve. Neziri një vertikalizim për Manevskin, Manevski e ndal topin për Elezin, Elezi Hasani, Elezi përsëri, një davull Elezi Hasani, Elezi harkon tokazin në zonën e vogël të kundështarit. Norvaqe për të organizuar aksion janë vendasit Ignatov, një krosim brenda zonës son me kokë, Kirovski këtu mirë për topi është ndalur në traversë. Manevski apo Hasani, Hasani godet dhe topi shkon shumë pranë shtyllës. Guri brenda zonës e këthe mbrapa deri te Manevski, Manevski kalon një lojtarë, Manevski krosonë. Shala për Nafiu, Nafiu godet mirë po topi shkon në mbi po. Ka shënuar shumë nga këto pozita, vjen goditja Hasani, tokazi mirë po topi përfundon në duart e portierit Efremov. Dhe miq të nderuar të Shkëndija Shënon, vjen këtu edhe fshëllima e fundit e arbitrit Stojanče Trpčevski. Shkëndija di Skopje 0, kalom në përsi në minutën e 11 me një super gol të brazilianit me Salo, ndërsa e të fishojmë rezultatin në minutën e 64 në përmjet të këmbëshpejtit Adenis Shala. Ndajemi këtu miq të nderuar për të takuar sërish në kuadrë të gjirës e 25 në ndeshjen kundër Borecit në stadiumin e qytetit në Tetovë.